em Daniela Touche, jam 13 vjeç, jetoj në Kukës, jam në klasë të 7. Unë jetoj me motrat e mija dhe me vëllain tim të vogël. Jetoj edhe me gjyshen në qytet, ndërsa mami dhe babi jetojnë në fshat. Neve çdo fundjavë vim në fshat për të ndihmuar mamin dhe babin. Ata janë shumë krenar për neve, sepse neve, edhe pse nuk jemi me to, jemi shumë të lumtur. Unë babin më shumë ndihmoj për kur ai ka punë të vështira, unë shkoj në mal dhe dal me dhi. Dhe më pas, kur mami ka punë, unë në ndihmoj për punët e shtëpisë, për punët e oborrit, bëjmë punë të ndryshme. Personi që unë kaloj më shumë kohë është vëllau im i vogël. Me vëllaun tim të vogël bëjmë shumë lojra. Kur kam qenë vogël, 4 vjeqe, filloja të këndoja shumë këngë. I shikoja në televizor dhe më pëlqeni si këngë dhe i këndoja. Pastaj, kur shkova në klasë të 4, unë fillova të shkoja në kurs këngë. Dhe atë herë më mori mësuesi muzikës dhe më bërë një këngë dhe fitova çmimin e parë. Unë ku të rritem, të shiroj të bëhem veterinere ose mjeke, por dua që ku të rritem të hap një shtëpi të cilat të mbaj të gjitha kafshat. Kafshat më pëlqejnë sepse kafshët janë shumë të dashur me njerëzit. Mua më pëlqen The Voice Kids sepse është argëtues. Nuk dua të vi të fitoj The Voice-in, po thjesht dua të vi të argëtohem, të shfaq talentin tim dhe të bëj krenar për ndërtim. Po të ktheheshin të gjithë, unë së pari do falenderoja prindërit e mi, sepse më plotësua në ëndrën, po ashtu dhe vëllaun tim që më jep gjithmonë dashuri. Jam shumë mirënjohëse ndaj prindërve të mi, sepse ato bëjnë gjithçka për neve dhe duan që ne të jemi të lumtur dhe të mos shohim vuajtje dhe të mos shohim lot në sytë tanë. Vështirë e kam shumë, dhe të thanë drejtën, po me ato mundësi si mund të tërshon, dhe të mundohë me njëke edhe në Tiranën e mos talon vajzën. Bash, shumë, më shkojë sa ma mirë, fëmija. Inshallah dhe Zoti, ka për pajim. Dua që edhe unë t'ju ashtë probleme diçka atyre. Pak emocione, sepse ndoshta nuk ndihem e sigurt te kënga, por nëse e kthej, jam e gëzuar. Përshëndetje, unë jam Miriam Cani. Nëse keni dëshirë të shikoni më shumë video nga The Voice Kids, atëherë klikoni këtu.